Hej, përshëndetje miqtë e mi. Mbrëm nuk e pash finalen se kam qenë në një dasëm të madhështore. Uh, po pash që kishte fitu Gjesti. Uh, me, me thonë drejtën më erdhi shumë mirë sepse pas një kohë shumë të gjatë izolimi nga Kosova në Shqipëri, e ka meritu. Uh, Ju uroj fitoren edhe fat i madh për atë djalë, ja ka ndryshu jetën, po të hapet dera e Top Medias, sigurisht që do të jetë një trampolin, trampolina më e madhe që mund të kërcesh, si me fitu Mega Million. Jam shumë happy për ty Gjesti, kam support. Edhe kudo ku ka shqiptar, Zoti i be. Edhe kudo ku ka shqiptar, Zoti i be.